e emocionuar jam. Ja ku ndodhem, në shtëpinë e Kajtos. Emocioni që po provoj është kaq i fortë dhe i papërshkrueshëm, sa më lë pa frymë. Nuk është e mundur, Ky po film serial ëndërroj, u po mundësua nga ëndërroj. Shqip Kinema na ndiqni për episodet në vazhdim vetëm në Shqip Kinema. Çfarë ndodhi? Mos u shpove gjë? Ma jep dorën, më lër ta shoh. Oh? Po kjo muzikë? Ah. Po ky është disku i babait të Kajtos. Meqë ra fjala. Kam diçka që mendoj se të përket ty. Kjo unazë është e jotja, apo jo? Më the që më ke parë bashkë me Rinën, apo s'është kështu? E po, duhet ta dish që midis nesh nuk ka asgjë. Por Kajto ti nuk ke pse më jep shpjegime. Ka një mënyrë të vepruari që më bezdis, nuk e di se ç'ka në mendje. Është shumë e çuditshme.